Sot është hera e tretë që ish ministri i brendshëm Semir Tahiri paraqitet në gjykatën e krimeve të rënda. Dy seancat e mëparshme gjyqësore kanë dështuar për shkak të mungesës në sallë dhe problemeve me prokuroren për Gjergj Kohilën, ish shefi sektorit të luftës kundër krimit të organizuar në drejtorinë e qarkut të Vlorës, i cili ndodhet në Arrati. Ish ministri i brendshëm Semir Tahiri ka shpërthyer me akuzat të forta ndaj drejtësisë shqiptare, e cila ka shtyr për të tretën herë dhe gjyqi ndaj tij. Jashtë dyerve të gjykatës së krimeve të rënda, ish ministri Tahiri deklaroi se i vjen tmerrsisht keq që gjyqi ndaj tij po shtyhet në këtë mënyrë. Ai tha se me këto letra deshën ta arrestojnë, ndërsa tani thonë se janë zhdukur. Ndër të tjera, ish ministri paralajmëroi se herët avonë do t'ia dalë. Jo, ju jeni dëshmitar që ky proces është shtyrë për tretën herë. Hera e parë, siç e dëgjuat vetë, sepse letrat që kishte sjell posta ishin të ngrisura. Hera e dytë, se policia nuk ishte bërë njoftimet. Hera e tretë, se prokuroria ka humbur ca letra. Tani unë nuk e di, po edhe një çerdhe është më organizuar se kaq. Një çerdhe kalamajsh. Unë nuk di si mund të ndodhi që të humbasin letrën prokurori, kur ka protokoll, kur ka një sistem, kur dihet kush i ka dërguar, kush i ka marrë. Unë nuk di si mund të vazhdohet kështu dhe çfarë lloj serioziteti është ky, kur praktikisht me këto letra prokuroria kërkoi në parlament arrestimin tim, sot si paska, sot kanë humbur. Me të njëjtat letra që kërkoi arrestimin tim në parlament, me sot vjen në gjykatë dhe thotë më kanë humbur. Kjo është qesharake. Unë nuk duhet ja di nëse është e qëllimshme apo është gabim njerëzor. Nëse është e qëllimshme, është e keqja më e vogël në fakt. Se i bie tjetë kush ka qëllim për ta zvarritur, nuk paska gjetur rrugë tjetër, por paska gjetur një rrugë kaq banale dhe kaq qesharake sa humbja letrave. E thashë dhe në seancë, ato për fat keq janë prova në favorin tim, po nuk ka problem, unë heq dorë. E thash dhe në seancë, unë heq dorë, mjafton që gjyqi mos shtyhet, se po bëhet tërkuz kjo histori. Unë heq dorë, po heq dorë nga një dëshmi, nga disa dëshmi që janë në favorin tim. Po nuk ka problem, heq dorë dhe nga këto, unë jam shumë i bindur për vërtetën time, mjafton të mos shtyhet. Është e shëmtuar, kështu siç po ndodh. Është tërsisht e shëmtuar. Unë nuk di se si mund ndodhi kjo në prokurorinë e krimeve të rënda, me një proces kaq mediatike, kaq në vëmendje të opinionit publik dhe bëhet fjalë për shkresa që keni nxjerr ju. Media i ka nxjerr këto shkresa në gjuhën shqipe. E kur i ka media, nuk i paska prokuroria. Ose kanë bërë gabim, ju kanë dhënë kopjet origjinale, pastaj tani si gjejnë. Çfarë ju them unë? Do të pranoni ju mbas konstatimit se tre